A mund të bëj një lojë, një lojë, një lojë, një lojë për 20 euro, një lojë për 20 euro, jo. TikTok është më i vjetër se Instagrami? Jo. 1 gigabajt është më i madh se 1 megabajt? Po. Roaming do të thotë që telefoni yt lidhet me një rrjet Wi-Fi jashtë vendit? Po. TikToku është më i vjetër se Instagrami? Jo. 1 gigabajt është më i madh se 1 megabajt? Jo. Po. Mirë, tash unë thash i ti. TikToku është më i vjetër se Instagrami? Jo. 1 gigabajt është më i madh se 1 megabajt? Po. Roaming do të thotë që telefoni yt lidhet me një rrjet Wi-Fi jashtë vendit? Jo, është jo. Okej. WhatsAppi është në pronësi të Apple? Jo. 1 gigabajt përmban 1 milion kilobajt? Jo. Supersim ofron internet në 75 shtete të botës? Po, normal. Normal. Se kam qenë dhe jashtë vendit edhe kam përdor, domethënë. Se 75 nuk e dija fiks, po thash po them, po, po se është. Bravo. I keni fituar 20 euro, si kampion i keni fituar edhe 20 GB nga Supersim që t'i përdorin ato 75 vende të botës.